shumor në një nga ndërtesat e prishura dhe realisht e ndodhi një tragedi e është zakonshme, jetë të humbura, një dhimbje madhe dhe thash, prioriteti kanë qenë njerëzit, ato ditë kam parë heroin, ta çunat e forcave ndërryre shpejt edhe në një banesë në Durrës, pakën si ka bën një punë të tmerrshme do me ndërhynin, erdhen ata italianët më mbrapa, edhe unë isha atje, italiani më fola vetë me shefin, me kapon e grupit italian dhe tha, kjo është rruga që duhet bëjnë ata, po ne nuk e bëjmë dot kurrë këtë që po bëjnë këta. Sakrifikuan çdo gjë. U futën në sakrificë shumë të madhe për të shpëtuar një jetën e një zonje, e cila fatkeqësisht e humbi, por doli gjallë nga rënoja, por pastaj humbi jetën në spital. Ndoshta me atë pra tragjedi është e madhe, por ajo tragjedia nuk e gjejmë dot tragjedi ndonë se sa e madhe ishte. Me atë duhet të thënë që dhe me duhet t'ia themi njerëzve, ishte internet shumë i fortë. Nuk është një gjë normale. Ishte një tërmet shumë i fortë dhe ka pasur ngjarje. Është normale se për këtë duhet llogaritur. Po pra, dakord, po unë jam me atë që tha, me tha tani ishte në kufi atë që ju po thoni nga ka projekton ti pa atë atë që po thoni ju nga pikpamja edhe koha ishte shumë e madhe. Jo, ta mbaroj të lutem, ta mbaroj se kam rak shumë për njerëzit që na dëgjojnë. Atë që thoni ju nga pikpamja universitare, nga pikpamja për llogaritës, nga pikpamja shkencore, e thot terren pra, mendoj që ndërtesat e prishura ose ato që u rënuan kishin arsye ekstra, kishin arsye ekstra nga projektimi, nga ndërtimi. Dhe unë vetë në shpinë time pata pjesëritë dhe pa u riparuar ajo, nusja ime nuk e fut vajzën se është psikologjike ajo, nuk diskutohet. Por ama duhet të kuptojmë se ajo është ndërtesë e qëndrueshme, është nuk ka asnjë problem dhe rezistoi tërmetet dhe tani nuk e dim se çka parashikuar Zoti për ne. Por ama dim të themi që janë ndërtesa të qëndrueshme që rezistojnë një tërmet shumë të fortë. Edhe ndërtesat e Durrësit, ato që treguan edhe në ekran që dha kryeministri, po ta shikosh, un kam qenë tek ajo ditë, realisht të fut në tmerr. Por mund ta pranojmë këtë ditën e parë, ditën e dytë, ditën e tretë, por tani edhe sot isha në takim me kryeministrin, me ndërtuesët e qytetit Durrës, ai u kërkoi personalisht që ata të fillojnë në procesin e riparimit, sepse nga pikpamja e vizuale, po nga pikpamja e stresit njerëzve, nga pikpamja asaj çfarë, si tani duhet të kthehemi në jetën normale. Po a mund të ketë jetë normale kur pallati është i dëmtuar? Ju po thoni vetë familja juaj nuk është sot në jetën normale. Un jam në shtëpi, banoj, po do të thuash është një familje e cila ka kompleksitetin e saj me fëmijë, me të rritur, me moshatar që do një dëmtim në familje nuk të lejo të qetë. Dhe kjo duhet pranuar, por ama, si thua, ajo që është shumë e rëndësishme është që kjo që po bëjnë, se tani heronjë avionet. Avionet janë të ndërtuar të përballojnë turbulencat. Pra nuk bie. Kjo s'do të thonë që unë isha brenda në avion, kaloj turbulencë fort. Se po bëjmë në mështetet ministri, dua vetëm të them që sot shoqata ndërtuese i shpërndau memo dhe emailet gjithë ndërtuesve që të përfundojnë riparimet e vogla, si në rastin e ministrit, brenda muajit dhjetor dhe riparimet e mëdha brenda muajit mars. Riparimet të mëdha që ai pallati, që do të bëjnë komplet muraturat e re, por që në strukturë nuk ka asgjë. Pra populli do ta di. E para që qenë një test që këto strukturat të mas vitit 91 mbajtën shumë mirë dhe me shpresë Zotit ne nuk do kemi tërmete më të tjera, më të rrezikshme se ky. E para dhe e dyta, industria e ndërtimit është totalisht që sot në teren. Unë kam marrë gjithë konstruktorët e mi, duke kontrolluar gjithë pallatet e mia dhe duke përcaktuar prioritetet e riparimeve të vogla, por ka dhe pallate në cilat ndërtuesit do bëjnë riparime të mëdha. Kjo do të heqë 90% të punës qeverisë. Folur për fonde, për ndihma vullnetare që industria e ndërtimit do t'i mbledhë. Intensiteti është perceptim. Zoja Bardhi, duke dëgjuar qeverinë, duke dëgjuar shoqatën e ndërtuesve, kolegët tuaj inxhinierë, institutin e ndërtimit, duke se situata është... Në realisht kemi qenë në teren... Optimiste? Është vërtet që si pas jush? Është vërtet, shumë optimiste, duke menduar që prishje e konstruksioneve deri tashmë bas këti të tërmeti që vërtet ishte i parashikuar, dhe në 35-20 vite, mbrapa parashikoj të binde një tilë, por që dhja me male është që në bas